Si të quan? Faleminderit. Faleminderit, nan. Hajde, ju lutem. Ç'të them që ditë përpara fole zotrote resurset që ka rrethi jonë, bredhi të tëra ato, po nuk vlejnë, për neve nuk vlejnë, nuk vlejnë se na bllokojnë. Sot Përmeti numëron 136 struktura akomoduese. Nëse më parë kishim rreth 200 shtretër, sot kemi rreth 1600 shtretër. Nëse bujtinat apo guest houses nuk ishin as sa gishtat e dorës, ne sot numërojmë në Bashkinë e Përmetit rreth 34 bujtina. Përmeti ofron të gjitha dhe ka gjithë zinxhirin turistik, ofron guida, ofron shërbime dhe sigurisht që resurset ja ka falur Zoti. Ku më mirë se në Përmet janë bërë të gjithë faktorët bashkë. Sigurisht sezoni është zgjeruar, duke synuar një sezon gjithëvjetor dhe duke synuar një turizëm të qëndrueshëm. Gjitha këto e kanë bërë Përmetin një vend mjaft të vizituar nga turistët, një vend më të sigurt, akses të sigurt. Me ato tym që po bëjnë tashti, me ato zjarre, me ato... Ne ngrihemi që mu ngrihemi që në 5, 5:30, ikim punë e shikoj këto 4 ditë, si kur është ka filluar lufta në Izrael me Iranin. Ja, është. Ai tym. E paske e qëllove në kokë. Qa? Rrim neve tashti, mirë neve, nëse nuk kemi moshë të tyre, moshë të tyre ata, po fëmijët, ç'to bëjnë? Po t'i vdesë pa ajër, largë e tutit. Kështu do vazhdojnë këta. Kriminela do jenë tërkohën. E dhimbshme, dhimbshme. Sa fëmijë bëhen në fshat? Ka fëmijë? Goxha fëmijë kam parë të Po vegjël. fshati ka qenë në shkollë ishte sa vjen 150 250. 250. Po, 250. Ndërsa tash s'ka as 30 nxënës. Ka tani do ta mbyllin ja dhe si vjet ishte dhe thanë. Edhe si vjet do a mbyllin, a? Neve jo se do të iki vetë, po na përzër me pa ajër. Ju jeni edhe buzë parkut kombëtar të Vjosës. Pra që ju jeni dua- mes dy parqeve tash kombëtar. Pra ju do duhet që të jetonit vetëm me turizëm. Me gjithë Pra, parkun turizëm- kombëtar të Vjosës, edhe me gjithë parkun kombëtar të Bredhit. Ne po na vdesim me pa ajër, ti thuaj parqe thot. Tani në Parqet janë për ata kokat ore. Ata hanë e pinë, si ata balozët. Kush po pyet për neve ama? Ata donin një së pjekur të hanë dhe da të ta hanë dhe të ikin. Po mirë, po nuk shkojnë dot sepse si lë tymi. E, Si kërë mos? Sa do të mbyllësh dritare tymi hyn në makinë, ku di unë? Kështu neve jemi shumë të Çfarë do bëni tani? si të vendosim Fshatçe. fshatçe. Nuk Tani ky kryetari i bashkisë, ju jeni anku kryetari i bashkisë më thatë? ore, Çfarë ju tha? kur vajtim që u mblodhëm atëherë, sa ka një paravitri apo? Paravitri. Para vitri mblodhëm. Janar shkurta do mbyllën, tha dhe do ikin gjetë. Kushta do t'i qenë në kuqar. Po të bëri për edhe iku qershorit. Kuqar një llojën si. Niku qershorit plus ty. Plus Jo, më jo. Kuqar, matari për kuqar do t'i qenë dhe mund të sistemoj mandej. Tash i ja mashtroj, gënjejna, qysh atë Ato janë gënjeshtra. E bisht. të sjellin.